Fshati Bilç në Berat pas gati 30 vitesh po shë investime në rrugë me çakull elektoral. Ka qenë kandidati koalicionit të bashk fitojmë në këtë qark, Zia Ismaili dhe deputeti demokrat Tomorali Zoti që kanë denoncuar çakullin elektoral që po hidhet në këtë fshat. Për të thënë që këto taksat që ju keni, nesër, taksa që këtë nëzërë. Si pas të sëbërësës që duke në ju, dhe ju do t'jeni dhe limatë se si do të menonësërë taksa të uajtë. Po urem, që tha për urem? Apo urem? Po urem të si, që na i gini të në vem, prëntime në urem. Që shka të da, dhe për i të muajtë? Ka të vjetë? Kur është da rruga? Da rruga. Sa? Sa vite ka? Ha? 30 dit për para zgjedeve, të shukohen të 14 maj. A mundet që në 30 dit, bëhen gjitha prantime që në të Si pas Ismailit në fshat mungon pastrimi, ndriçimi, kanalizimet, edhe pse banorët paguajnë rregullisht taksat. Ismaili ka pohuar se edhe në këtë fshat po kryhet një krim elektoral, siç po ndodh në çdo fshat tjetër të Beratit. Ai ka bërthirje qytetarëve të Beratit që më 14 maj të votojnë ndryshimin.